sado që qeveria të përpiqet që të mbulojë dështimin ekonomik, sado që të përpiqen të përdorin raporte ndërkombëtare të shkruajtura e zeza mbi të bardhë që tregojnë dështimin e qeverisë, e vërteta në shifra sigurisht që është ndryshe. E vërteta është që për 6 muajt e parë të vitit buxhetit shtetit i mungojnë 75 milion dollar. 75 milion dollar që tregojnë rritjen e informalitetit nga njëra anë, por nga ana tjetër që tregojnë dhe faktin që bizneset sot janë duke përjetuar vështirësi. Ulja e buxhetit për të përndjekurit politik është pothuajse me 50%, 10 milion dollar ulet buxheti për këtë shtres, përveç faktit që deri më tani ky buxhet nuk është zbatuar të paktën 4 herë më pak se viti i kaluar. Akti normativ thekson edhe një herë faktin që Shqipëria është duke marrë borxh, Shqipëria është duke qenë një nga 15 vendet europiane me borxhin më të lartë, është me borxhin më të lartë në Ballkan, por nga ana tjetër po dështon të kryej investime, po dështon të rriti pagat, po dështon të rrisi pensionet.